të Shkodrës si a të shparelit Luizin dhe Gertin jashtë Big Brother. Luizi dhe Gerti janë dy nga Shkodra, por veç kësaj, gjatë një bisede, Luizi ka zbuluar se mamin e Gentit e ka patur mësuese në shkollën fillore. Teksa po bisedonte, Luizi ka pyetur Gertin për familjarët e ti. Po mami mësuese, çfarë shkolle ka qenë në shkollën e muzikës? Kush është nëna jote? Donika, ka lëvizur e ka ndërguar. Qa vitesh ka qenë ajo, deri në fund të 90-s dhe ka dhënë gjulje tërësi. Kur kam fillu klasën e parë, unë deri në fund të 90-s në 91-shin kam hyrë në klasë të parë. E kam patur zysh fillore, Donika. Çfarë të ka dhënë të përgjithshme? Ka mundësi se ka dhënë dhe fillore. I ka pas vdekur burri apo djali? Ajo është tallesh. Ka pas një sëmundje të keqe, i ka vdekur djali, pastaj është martuar me babain. Djali Donikës je ti. Nuk ke pas ngrua më të bukur e më të mirë. E kam pas zysh kujdestare deri në klasë të tretë, pastaj iku na mori Valeria. E di sa kam pa kur të errësohet, do marr të kamera, do t'i them nënës, ky është djali i Donikës.